Kështu u rregullua Leorta për fejesën e kunotës këngëtores e nxëllushe Salihu. Mbrëm, këngëtorja e nxëllushe Salihu është fejuar duke i dhënë fond kështu beqaris. Fejisa u zhvillua në një ceremoni private, ndërsa shumë pak pomje janë publikuar nga festa, Leorta Jakupi ka shkëlqyer në fejesën e kunotës Ingjit. Ajo ka publikuar një fotografi me burrin e saj kushtrimin dhe dy fëmijët e tyre, ku shihet se të gjithë janë kombinuar në veshje. Duke festuar për dashurin, ka shkruar ajo krahas fotografisë referuar fejesës së Ingjit. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.